Profesori amerikan Daniel Serwer, duke kujtuar atë që u quajt një kohë marrëveshja historike në zyrën ovale mes Kosovës dhe Serbisë, nën patronazhin e ish presidentit amerikan Donald Trump, parashikon ditë vështira për rajonin nëse Trump do të rikthehet në pushtet, edhe nëse do të mbështetet Richard Grenell, të cilin Serwer e quan serbofil. Sipas tij, Trump do ta rikthej luftën në rajonin e Ballkanit dhe theksoi gjithashtu se do të favorizojë ndarjen e Kosovës. Mbështetja e Trump të serbofili Richard Grenell për këshilla mbi Ballkanin dhe investimi i dhëndrit të tij në Beograd do garantojnë mbështetje për ambicjet e Serbisë. Kjo do të përshpejtonte sfidat për kufit e Serbisë, si dhe për Bosnjën dhe ndoshta për Malin e Zi dhe Maqedoninë. Sfidat të tilla do të ndezin dhunën, spastrimin etnik dhe përfundimisht luftën. Ballkani i Zier do të vlojë në destabilitet, madje edhe në luftë rajonale nëse Trump merr një shans tjetër për të ndjekur ndarjen etnike, ka shkruar Serwer. Për presidentin Joe Biden ai u shpreh se presidenti u tregua shumë i butë ndaj Serbisë. Ndërkohë për ardhjen e Kaja Kallas në krye të diplomacisë europiane, Serwer deklaroi se ajo do të jetë shumë energjike për t'i kundërvënë Moskës. Sipas tij, leadershipi amerikan për rajonin është vendimtar dhe se shumica e udhëheqësve që ka takuar e pranojnë se zgjedhjet e nëntorit do të jenë vendimtare për Ballkanin. Kthimi i Trump do të thotë se do të favorizojë ndarjen e Kosovës dhe se një gjë e tillë do të vazhdojë nëse Trump do të rizgjidhet president.